xhadat dhe mbi të gjitha një gëzuar të madhe për protestën madhështore që ndodhi sot përpara parlamentit. Avash, se nuk ishe në një protesta që madhe sa e bën ti. Ta thuash me haqe empatik. Po, sigurisht ishte madhe, madhështore ishte. Po, pik, thyet shkëmbi, thonë. Kështu që pik, do thyet edhe qeveria Rama. Pak sot, pak nesër, pak pas nesër, pik. Çpun kemi ne me qeverin, moj, po ne kemi hallet tona, moj. Po, çpun kemi ne, po, rrize jemi mirë këtu ku jemi. Jo. Ti të drejt ke që thua kështu, se tek e fundit jemi dhe në kohë fushate, të kishim kapur në i gjë të paktën. Se lum ku shkap në i gjë fushat, fushata vetëm qef dhe paraka. Po ne të lajmë duart për tenderin, se po t'ishe për t'kapur do kishim kapur. Asgjë. Pem pa kokra jemi. Kur zdo, nuk i ecën fukarajit, nuk i ecën. Me gjitha të, ka qenë ajo drejtoria KÇK-ja që ishte, kap, qatë kapësh. Po ne s'kemi kapur asgjë. Mirë për vete që s'kemi kapur gjë, po të paktën, ata qytetarët e mamurësit, them ta kapin një dorë zift, se ka 25 vite që sa po afrohet zifti të ata, mbarojnë zgjedhjet. Igor fushata, shpallën fituesit, prit. O zot, ku më ke dalë, në fush ma murras Adriatik, ku një pjesë e aksit është cop, dhe si që theu, bën 25 vite që nuk ka investim. Me gjitha të, për të aprovuar, këtë aks, këtë pjesë të rrugës, që është shumë e rëndësishme sepse lidhë shumë fshatra dhe dalje në detin Adriatik, ne kemi blerë një gjip. Po, morëm një Forestrat 4x4 për t'i provuar amortizatorët sa i mbajnë. Edhe këtë rrugë të akse bëm 2 herë, vajti ardhe, dhe doti që amortizatorët ishin të rinj, nuk ishin konsumuar fare, ishin super. Pra unë propozoj, nuk ka do me thënë, unë propozoj që të ky aks të shkoj dhe të bëhet një rally! Hiç zift as këtë fushat do me thënë. Ndiqen. Bani letër, plasë makinë, ngropa, thekë, vineta, për ditë, bëllë ka dalë këj, unë në kaj 25 vjetë që të makinë, unë s'monëm me bli makinë që jetë për sa është. Unë vetëm sigurajtë se makinë e kam 300.000 lekë. I hedhim shkavor me lekë të, në këna pagu ka 10.000 lekë për shëferë, dikoh edhe nuk i pagun, dikoh i pagun në difik për shukë, edhe gjithë se si me thënë dretin bëllë keshë. Unë për veti jam 90 vjeç, i kam mush, e kam hipe keqinëshi, ma keqë nuk e njëf njëtën teme. Jënë anë ku, më bashki, thonë premtime dovim se dovim nesër, rrugën shqivjes e sajt. Rruga kryesore, palen në hyrjen fshatë aty, si të më thënë që nuk delë zëtori zelë, makinat nuk e di se që me thënë, si kur mësë me qanë shteti kukur. Shumë vështirë. Një verë, kur bishi, është vështi. Edhe në Spanja ka probleme rruga, por këtë rruga është shumë keqë. Na paguim taksat dhe në fund. Po që kishe të drejti, kishe shumë të drejtë. Është mjë që kjo rrugë të qëndroj kështu në këtë gjëndje. Se të ke fundit, nëse duam të blejmë një makinë të rejë, ku të da testojmë neve? Këtu pra, është për rejë dhe jo makina të si do. Duhet. Plus që banorët asaj zone janë mësuar tashmë, ka 25 vite me atë rrugë që e shojnë atë gjëndje. Ja me bindur që do të ke shumë të vështirë të integrohen ashtu si që duhet dhe të mësohen me asfalt. E me që të ky aks nuk punohet, ti e the u bën 25 vite pa një tender aty ku punohet më shumë dhe e kam fjallën konkretisht për lushnjën, hapitem se si ka shpëtuar një detaj shumë i rëndësishëm i veçantë. E kuptova! Pumbaruar i asaj zone, Zotit Auland Bala, që mbeti në përfusha, në përara. Regjia, ta shojmë pak. Dhe ja, kjo foto i shpjegon të gjitha të dashur të lishikues, si që
që shikoni, zoti Taulant Balla është mbretërin e bashkisë së Lushnjës, zonjën Eriselda Sefa, e cila në këmbë ka marrë rrugën për në Ara, për në Fusha, për në Sera që ka këtu. Me sa duket ka arruar të kthehet në qytetin e bukur të Lushnjës dhe të shohë semaforët. Po, dritën e kuqe, Mukajeti, portokalli. Mukajeti se Mukajeti të lë pa martuar, megjithatë shkojmë ti shohim. Semaforët janë vendosur thjesht duke qenë se janë gjithkohës në terren, kanë harruar ti ndezim, kanë harruar. Këtu ndodhem në qytetin e Lushnjës dhe jam në një nga kryqëzimet e këtij qyteti. Unë po shoh disa semaforë të cilët nuk funksionojnë. Se na e bërë edhe ti këtu semafor me pull të kuqe me pull jeshile. Ndaj mendjen këllampush do mbash ndezur se dua të tregoj një histori të diktaturës që është super histori. A ishte një herë një burr zotni, po veç se ishte dembel. Ishte pak për tac. Pas ka qenë komplet tipi. Nuk punonte i shkreti. Madje çdo lloj pune që fillonte, pas një jave e linte. Doti u bë problem. E fton në zyrë kryetari i komitetit dhe i thot dëgjoj, thot do fillosh punto dhe mos më bëj mua gëk mëk dhe mos të shoh pas një jave të më ikësh nga puna. More vesh, more, thot. Po, se përtonte edhe të fliste i shkreti, ashtë dhe mbelishte. Po ta shohim mirë ç'a punë është dhe pastaj të vendosim. Atëherë thot, do fillosh punë në Varreza. Po, po, në Varreza, e thot, do bëhesh roje Varrezash, të vesh atje, dhe se mos të shoh të heqësh dorë, se të piu e zeza do përfundosh në burg, po nuk e bëre këtë punë, në burg do përfundosh. Me vetmohim të punonte, po. Dhe me dembelizëm, ashtu, çal, çal, me përtes shkon në punë, zotëria, vete në punë atje, duke bërë gjiro në për Varreza, shikon aty, këtu pushohet shpirti filanit. Këtu prehet në paqe dhe i lumtur fisteku. Hoqi dorë nga puna ky, e thërret kryetari komitetit, ore, si ka mundësi, thot, asnjë punë nuk bën dot, ore, jenë në Terezim, a thuaj, ta dim kush është ashtu, se përna çudit kjo silla jote, mbas një jave ti lësh do punë. Po tani, tha, bëja gjiro, tha, në për Varreza, tha. Po. Këtu pushon njeri, tha, këtu pushon tjetri, tha. Vetëm unë punoja, tha. Të duket pak e çuditshme që të gjithë pushojnë, vetëm unë punoj. Më fusni në burg, më fusni në burg, i them burgut hapu dhe punën në Varreza. Paskër ka patur shumë të drejtë, vetëm se në Lushnjë ndodhe kundërta. Punojnë të gjithë njerëzit dhe nuk e kuptoj ku e gjejnë gjithat zell që punojnë, nuk e di varë, nuk e di. Janë të gjithë në për Ara, në për Fusha, meren me fushatën, dhe semafori me atët vetën ka menduar, semafori dhemë, thot, e për qatë punojnë, për qartë punojnë, janë gjithë këtu në fushatë, s'me e tjeri me mua. Se mendon edhe semafori. Mendon dhe nuk ka gjë më të bukur se sa kur këto marrëdhënie dhe situata krahasohen me objekte dhe aq më shumë kur objektet flasin, po është shumë e bukur dhe komike. Megjithatë ta them unë, ka dhe nga ata që nuk punojmë dhe të lutem, futem me të kuqe këtë, Moris, me të kuqe. Të pyes apo për sa semaforët punojnë apo janë? Jo, nuk punojnë semaforët. Sa kohë ka? 2 vjet. S'kam punuar asnjëherë apo? S'kam punuar asnjëherë. Si e? Mirë. Duhet të pyete për këta semaforët, punojnë apo? Jo, nuk punojnë. Sa kohë ka që s'punojnë? Që kur jam vënë? Ka një vit, 2 vjet? Po. S'kam punuar fare apo? Jo. Edhe ato kohë që punuan, nuk punuan sa klam, ajo semaforin të mbushnje, më të tepër bënte ndarkesë se sa... Ka semaforët, punojnë apo i kam fikur vetë? Sa ko ka? Punojnë ka. Sa ko ka? Qikur
punën, ba. S'kam punuar asnjëherë? Punun njëherë, da, një ditë. Ah, më duket se kanë gjetur shkakun, arsyen kryesore sepse nuk punojnë semaforët në Lushnjë. Jepi shkrep e thuaje. Është ai i uruar i shirit që pritet në kofushate dhe ne tashme dim që Lushnja është pararoj, përsa u përket shiritave, Lushnja është pararoj. Inaugurimeve i kemi dhënë provat ne, i kemi dhënë provat, me gjitha të unë jam e mendimin që duan edhe 2 muaj e 28 ditë që semaforët jo gërshërët, që semaforët të ndizën, të fillojnë të punojnë dhe të përbalojt. Po, trafiku në qytetin e bukur të Lushnjës, po derisa semaforët të ndizën, se ne këtu po na pulsojnë dritat, e kuqe jeshile, e kuqe jeshile, e kuqe jeshile, publicitet! Po shiriti duhet, gjithsesi duhet. Jemi rikthyer në studio pas kërcimit të Zoe dhe Marios, që si çdo mbrëmje na krijojnë një atmosferë shumë të bukur. Ndërkohë që ne në pjesë të dytë sjellim gjithmonë problemet dhe shqetësimet e qytetarëve dhe sot do trajtojmë një çështje shumë delikate, për të cilën për fat të keq flitet pak, ndonse problemi është madhor. Do të flasim për fëmijët me çrregullime të spektrit të autizmit. Dhe është një problem që dita ditës rritet, shtohet, po me sa duket këtë problem dhe këtë shteti nuk e bëra. Dhe fatkesisht shteti nuk ka ndërtuar asnjë lloj politike për këta fëmijë. Ç'do të bëhet me këta nëse një ditë prindrit e tyre do të ndajnë nga jeta? Dhe ne sot këtu te Xhadat do të trajtojmë rastin e Roelit 7 vjeçar nga qyteti i Korçës, i cili me sa duket i ka bërë gati të gjithë dokumentat për marrjen e kempit, por puna ka ngjecur në diçka tepër sipërfaqësore. Të marrë pagesën. Dhe kjo gjë është e përkohshme dhe ta mendosh që ka filluar ky problem që kur Roeli ishte 6 vjeç dhe tani është 7 vjeç. Pa humbur kohë, le të ndjekim denoncimin që ka ardhur këtu te emisioni nga motra e Roelit. Problematika e radhës na ka sjell në qytetin e Korçës. Roel Mallajmeri është djali 7 vjeçari i cili vua nga autizmi. Motra e tij ka sjell shqetësimin në redaksinë e emisionit Xhadat pasi ka plotësuar dokumentacionin për të përfituar kempin që prej një viti, por që prej asaj kohe nuk ka marrë asnjë informacion. Pse i e drejtuar emisionit Xhadat? Përshëndetje, unë jam e motra e Roelit, kam një problematik me vllain tim, sepse rreth një viti nuk i ofrohet kempi. Aktualisht ai është edhe në shkollë. Sa vjeç është vllai? Vllai është 7 vjeç. Ktu fillon dhe problematika, sepse në shkollë kërkoj një vërtetim, nuk mund të ma mbaj në shkollë pa të vërtetim. Drejtoresha me gjithë ato mundësitë që ka pasur për ta mbajtur, është munduar, edhe pse kanë ligj që duhet vërtetimi, po prap. Dokumentat kam gati një vit që i kam dorëzuar. Komisioni është bërë në datë 26 tetor dhe akoma nuk ka marrë një përgjigje. Ku ka shkuar dhe çfarë kanë thënë? Në shërbimin social Korç. Çfarë kanë thënë atë? Që është në proces kempi, mund të zgjatë edhe një vit. Ndërkohë që është ka kaluar një vit. Tani pres përgjigje nga ata ose do ta hiq nga shkolla, se s'kan çfarë bëj. Kjo është arsyeja që u drejtova emisionit tuaj, sepse më ngelet vllai pa shkollë dhe shpresoj të ma zgjidhni. Unë sa po mësova që po përgatitet një projekt ligj ku të gjithë qytetarët tashmë do t'i marrin shërbimet nëpërmjet e-Albania, nuk ka nevojë të bëjmë ecejake në përzyrat e shtetit. Pra, ne komunikojmë me shtetin dhe shteti do komunikojë me ne me anë të e-Albania. Është super, ë? Po, super është, po derisa të arrij dita që ne të flasim dhe të komunikojmë nëpërmjet e-maileve, do na duhet që të trokasim derë më derë në çdo institucion, sidomos kur ke një hall, një problem, një shqetësim, si ky i Roelit 7 vjeçar, duhet të shkosh dhe trokitja e parë që kam bërë është pikërisht dera e shërbimit social shtetëror në Korçë. Le ta ndjekim. Tashmë do t'i drejtohemi shërbimit social shtetëror dhe nga Korçë për të kuptuar arsyen e sorollatjes të motrës së Roel Mallajmerit. Interesohem për dosjen Joel Mallajmeri. Ka ardhur dosja nga Tirana këtu? Po, nuk është ka edhe dosja. Para sa kohë ka ardhur? Në dhjetor, besa. Në dhjetor. Doja të dija, kur e keni çuar juve drejtorisë së kujdesit shëndetësor?
Duam e dokument. Drejtorisë se kujdesh si të shëndetësoj. Okej, ma shënote. Kur ja keni nisur dosjen? Ma shënote grupit. Ajza protokollit nuk është, sepse është në takim në Malic. Po, po duhet ta gjej dikush tjetër. Po, numrin e protokollit e kam, sepse ne kemi gjetur thjesht si numër. Kur ju ku e keni? Datën 16 dhjetor është dërguar me numër protokolli 2363. Kur ja keni nisur shërbimin? 16 dhjetor. Në kosh. Në 16 dhjetor. Do me thënë, ka një muaj që ka ikur nga ju, ka shkuar aty. Po. Ato më thonë që e kanë mbajtur këto. Jo. Atëherë kush e ka mbajtur? Këtu mbahet sepse është. Sa mbahet? Mbahet një muaj se procedura nuk besoj se është një muaj. Nëse e kemi nisur me postë. Me shkresë, ne kemi. Me postë, po posta do një muaj, gjithsesi kanë përshtypje. E rëndësishme është që të gjitha veprimet dhe dokumentacionet të kryen me kujdes dhe sipas radhës, sepse lekët në fund të fundit, po lekët do të merren një ditë. Patjetër, fëmia do t'i marrë parat e kempit, sepse i takojnë, po jo vetëm voglushi. Parat, pagesën, domethënë, do ta marrë dhe një administratë të tërë, se tek e fundit për çfarë shkojnë në zyrë çdo ditë, po nuk patën një shtrirje në kohë hallet, si do ta justifikosh rrogën? Ja, një ditë bën sikur punon, një ditë shkon fare, një ditë bën sikur pret, një ditë thot nesër. Ja, pra, ja, të gjithë do paguhen. Me të dyja duart ke shumë të drejtë, por dua të të them diçka. Që shërbimi social shtetëror Korç ja ka nisur dosjen pikërisht drejtorisë së kujdesit social Korç. Ti po më thua që nga një drejtori në Korç dosja ka bërë gjithë atë rrugë për të shkuar në një drejtori tjetër në Korç? E gjeta? Eksaktëmo. Dgjoj. Që të ta shpjegoj deli tamam. Jo vetëm ti, po edhe gjithë teleshikuesve. Atëherë, problemi është i thjeshtë. Është si një problem që jepet në klasën e tretë, po në aritmetik. Që s'marr vesh fare. Po ta shpjegoj unë për këtë punë jam unë këtu, kur s'merr vesh të ngasoj. Atëherë, jemi në pikën A. Jemi. Saktë, dosja është në pikën A. Është. Pra, ku është shërbimi social Korç. Ashtu te. Dosja do të mri në pikën B, ku ndodhet drejtoria e kujdesit social Korç. B-ja. Tani pyetja që na lind është, sa ka vajtur kilja e djathit kaçkavall të boboshtisës? Pyetja që shtrohet. Është pyetja me vend që, domethënë, është pyetja që kërkon përgjigje për këtë problem aritmetik. Tani unë këtë përgjigje e kam ca të vështirë, Zoi, dhe mund të jap ndonjë xhevap me që e kemi nga ato anë. Jo, ngriti duar, Zoi. Po prit, prit se ka pun puna, se nuk mbaron këtu 8000 lekë. 8000 lekë mund të hash vetëm nisë shte, se djatë boboshtice nuk ka, ta dish. Por, po thoja që burokracia e shtetit nuk mbaron me kaq, se tek e fundit kanë hallë njerëzit, ë? Nuk është. Nuk mbaron. Madje ne shkuam për problemin e voglushit, po? Por për pak deshtrajtuam edhe një çështje tjetër shumë të rëndësishme. E mirë, mirë. E me mja tani na doli temën brenda temës. E me. Për problemin e Roelit, voglushit 7 vjeçar, ne do t'i drejtohemi drejtorisë së kujdesit social Bashkia Korç për të pyetur se çfarë ka ndodhur me dosjen e tij. Do të 16 është dërguar dosje nga shërbimi social rajonali. Po. Dosja nuk disponojmë shkresë, edhe një herë nuk e kemi shkresën kur ka ardhur pasi nuk po e gjej se punonjësi është e sëmurë. Po pra. E morëm telefon, ajo është në spital me gjipëra venore. Tani. Shumë mirë, këtë pjesë e kuptova. Nuk po e gjej dot shkresën, nuk e di ku e ka. Të lutem do më dëgjosh edhe diçka tjetër. Po. Tani, për shkak të kësaj vonesës, aty fëmijë është hequr buka e gojës. Dhe ç'është më e rëndësishme, ai fëmijë ka rrezikuar të mbetet pa shkollë. Ju jeni në dieni të kësaj vonese që ja keni sjell apo jo? Po nuk e kemi sjell ne vonesën. Po kush e ka sjell pra? Edhe një herë. Dosja ka vajtur në datën 13. Procedura e skanimit është 2 javë me ligj nga shërbimi social shtetëror. E faktuar është që ju është nisur në datën 16 nga shërbimi rajonal Dega Korç. Është po, e faktuar sepse ma poi me intervistë. Në bashki, po të them se nuk kam shkresë. Është thjesht dosje. Nuk kam shkresë sepse nuk është punonjësia, po të them. Dhe unë sot jam vënë në dieni, nuk më ka takuar vajza këtu. Kur ke ardhur? Jo. Ke ardhur këtu? Nuk e di më kë. Ka ardhur këtu, ka folur me një zonjë dhe i është thënë, më tha duhet vonoj edhe një vit, ndërkohë që një vit po bëhet. Tash
Nuk e di, një vit mund të vënojnë dosjet që janë në kempi e prorë që kanë ankimim, jo dosjet që janë për komisionim, atër, nuk e di pse. Ku ka ndenjur një muaj kjo dosje? Vajza nuk ka komunikuar me mua, okay. Sot me erdi mësa, yra në sistem, nuk është futur në sistem, sepse dosja ka ardhur pas datës 20 që ne mbyllim borderot. Dhe sot që erdhëm ne u gjen më njëherë dosja. Ktu më intereson mua. Se sot që erdha unë u gjen. Erdha te përgjegjësi. Vërtetimi që do, a ke ardhur e ke kërkuar vërtetimin këtu? Çfarë përgjigje i keni dhënë? Kur ka? Nuk e di me kë ka folur. Bravo, nuk kemi folur. Vërtetimi nuk e, jo nuk trishemi, të lutem. Vërtetimi nuk e pengon për asgjë. Më thuaj mua cila shkolle ka penguar. Ç'është kjo te vërtetimi? Cila? Sa vjeç është fjala? 7. Shkolla speciale të kanë gjetë drejtoresha? Ne komunikojmë dhe me shkollat nuk kanë ndodhur. Ai është, ja pra ai është komisionuar. Shkolla është detyruar të presë vendimin. Nuk e përcaktojmë procesin. Se keni dhënë këtë që është në komision, atëherë pse si jepni një vërtetim? S'më ka kërkuar që është në proces. Jo. Se si keni dhënë? Jo, të lutem. Për është për herë të parë, nuk është proces komisionimi. Për herë të parë presim vendimin atë. Jam shumë dakord me nënën. Unë jam brenda procedurave të mia. Nuk kam të kaluar asnjë datë. Asnjë datë. Po si kur do ta merrte vesh kjo zonjë që i kishte ardhur dosja? Kur do lajmërohej? Do vi punonjësja të ëns, është me Bronko Plemoni dhe do e merrte në telefon dhe do t'ja sqaron. Tani. E ushtrimi që ju shpjegova pak më përpara. Pra para se të vinim këtu. Pa. Unë ju thash që dosja është nisur nga pika A në Korçë, në pikën B në Korçë. E kuptuat? E kuptova. Deri këtu. Po. Je i qartë? Jam shumë e qartë. Atëherë na lindi një problem. Të cilin ti e the pak më përpara. Na doli një faktor shumë i rëndësishëm në këtë problem për të zgjidhur, që është punojësia e sëmurë. Dhe këtu nisi dhe gjithë dilema jonë, a duhet të investigojmë apo jo? Pikërisht për çështjen e punojësës, së kujdesit social, për paratë e saj, sa para përfiton punojësia nga raporti? Do të kurohet në Shqipëri, pra në Korçë, apo do të shkojë jashtë shtetit? Çfarë përfiton nga siguracioni tjetër? E më the e të thash pse? Të lutem. Këtu vëmendjen se na dole nga tema. Ike u largove e humbe fare. Tani nga vajtet e punojësia e sëmurë, jemi te Roeli. Halka. Okej. Okay, te Roeli 7 vjeçare. Po Halka dhe punojësia, ta dish. Po un kam kam hall mos kam moshën e pensionit, punojësia dhe na del në pension dhe i bie që Roeli ti marri lekët e kembit kur shkoi 60 vjeç, mos ndoshta nuk është e sëmurë. Po ke drejtë se pa u kthyer zonja nuk merr dot Roeli. Kokër leku nuk merë, po si i bëjt në këtë rase? Ja, se mjafton në ndërhyrja e xhadave. Dhe kaq duaj, kaq! Më në fund ne morëm vërtetimin e KMCA apit për përfitimin e kempit të voglushit Roel Mallajmeri dhe tashmë do t'ja dorëzojmë motrës të ti. Enkeleta, vërtetimin e morëm. Faleminderit shumë për emisionin tuaj, jeni më të mirët. Pa ndihmën tuaj nuk mendoj se do kisha arritur këtë rezultat që arrita sot. Sepse po më sorollatshin shumë edhe do të thonë një vit më tham, po mund të zgjat edhe një vit tjetër. Ju faleminderit. Atëherë ta shpjegoj edhe një herë se si e kuptova unë problemin e klasës së tretë në aritmetik. Pra, dosja niset nga pika A në Korçë, në drejtim të pikës B po në Korçë. Mirë po, në pikën 0 na sëmuret punojësia, kështu që aty ndërhyn xhadat dhe dosja shkon në pikën B. Pra, për të çuar një dosje nga një institucion në Korçë, në një tjetër institucion në Korçë, një dosje që është... Shumë! Kaq? U desh ndërhyrja e çatave për të zgjidhur këtë problem. 10 personte, 10 flamur, yll të lumtë. Edhe të lumtë dora e vogël. E ke kuptuar problemin e aritmetikës për klasën e 3 dhe i ke dhënë një zgjidhje brillante. Të lumtë, jam krenare, po mbi të gjitha jemi krenar si staf që Roeli i vogël më në fund do të marrë pagesën e kempit. Faleminderit që ndodhët. Dhe që Roeli më në fund do të vazhdoj të frekuentoj edhe shkollën, sepse i nevojitej me sa duket vërtetimi i kempit që a i të vazhdonte të shkonte dhe të frekuentonte mësimin si gjithë shokët dhe moshatarët e tjerë. Shihemi nesër mbrëmë, natën e mirë. Takohemi nesër.